Në vende të ndryshme të botës kanë nisur festimet për Pashkën ortodokse. Në Jeruzalem besimtarët u mblodhën në kishën e varrit të shenjtë për të ndjekur vigjilin e festës, duke ndezur dhe mbajtur në duar qirinj. Prania e besimtarëve ishte e madhe dhe po ashtu masat e sigurisë. Ndërkohë, në Rumani, qytetarët kanë zgjedhur të festojnë larg shtëpisë. Shumë vetë kanë ndërmarrë udhëtime dhe pikat doganore kanë qenë të ngarkuara. Të tjerë ndërkohë u drejtuan kishave lokale. Ndërsa në Shkup, në Maqedoninë e Veriut, qytetarët u mblodhën, u lutën dhe lanë vezë me ngjyrën e kuqe në katedralen e Shën Klementit në Ohër. Pashkë është një nga festat më të mëdha në Ukrainë, që shoqërohet me shumë tradita. Një pjesë e besimtarve festojnë të djelen e 16 prillit, por shumë të tjerë do të festojnë edhe më 23 prill, në bazë të kalendarit të kishës ortodokse. Dita e Pashkës është gjithashtu ditë pushimi në Ukrainë, ndaj dyqanet, muzet, bibliotekat, shkollat dhe zyra qeveritare, që ndrojnë të mbyllura. Po ashtu edhe hëna pas Pashke është ditë pushimi dhe qytetarët mund të kalojnë një tjetër ditë larg punës ose mësimeve. Dita e Pashkës në Ukrainë celebron ringjalljen e Krishtit nga vdekja, sikurse tregohet në Bibël. Pashka ortodokse përkon gjithashtu me ditën e madhe të Krishterë, që është një festival i lashtë Ukrainas që shënon ardhjen e verës. Gjithashtu besimtarët dhe klerikët agjërojnë përpara ceremonisë me komunitete të ndryshme të krishtera që bëjnë një agjërim 40 ditor para 3 ditëve më të shenjta të vitit, të Enjtës së Madhe, të Premtës së Madhe dhe të Diellës së Pashkëve. Familjet mblidhen bashkë për të festuar duke konsumuar vaktin tradicional. Ushqimet karakteristike janë veza e Pashkës, djathi dhe mishi, që formojnë të ashtëquajtorën shporta e Pashkës ukrainase. Mes qyteteve kryesore që festojnë renditen Kharkivi, Dnipro, Zaporizhja, Mariupoli, Luhansku dhe Kamjanske, të cilat edhe këtë vit gjenden të përfshira nga lufta e nisur nga Rusia.